Gjatë ditës se telefonuan e i than se ka rezultuar pozitiv me koronavirus. Me gjitha të, Nazi Shala shëtitët lirë shumë në qytet. Kjo me qenë se kjo është i sigurt që nuk ka bërë as një test, por vetëm se ka kërkuar ta bëj një të tillë me vetë dëshirë, nga frika se mund të jetë i infektuar nga disa kushërinë të ti. Kemi marrë udhëzimin prej ambulantës për me shku me bë testin në institut. Edhe i kemi qu dhanat edhe udhëzimin prej mjekut për me bë testin e institutit. Sot më kanë thirrë, ka ora 1, thak që je pozitiv. Thash pozitiv, thash unë test nuk më bën. Qysh mund më kanë njëri pozitiv, thash, kur në institut s'jam kanë. Brënda ditës së shtun, Shala mori edhe një telefonat të dytë nga instituti, me njoftimin e njëjtë. Më ka thirrë prapë. Tha Nazif Shala izoloju se i lajmërojnë policinë, tha se je pozitiv. Klan Kosova thiri numërin që ka kontaktuar Shalën dhe aty mori përgjigje se ka qenë një nga tres, midis listës së pritjes dhe asaj të testuarve, dhe se pas shqyrtimit del se Shala do të testohet të hënën.